Aty ku më ngjesi i art fillon bashkë me ju. Aty ku gjeneratat përcjellin nga afër njëra tjetrën. Hapësirë, rehati dhe sigurie nivelit të lartë. Ndër të vetmit që ofrojnë fletë poseduese. Atë që ju ndërruat, ne ndërtuam. Prishtina Stars dhe TEB ju mundsojnë të bëheni pronar të banesës me vetëm 5% kamat vjetore për 5 vite. Prishtina Stars.